Gjukata kushtetuese ka shtyrë shqyrtimin e nismës për verifikimin e kushtet ue shmëri së vendimit për i e mërtimin e 4 shkollave Shqipi në qajirë. Nisma duhet të shqyrtohi i sot, për antare të gjukatës kushtetuese kanë anulluar sancën për pa dhonë arsyet e këti vendimi. Procedura për verifikimin e kushtet u shmëris u inicuan nga drejtori inspektoratit të pushtetit lokal, Vanqo Shehtanski. Ndërko që është ja emrave të 4 shkollave Shqipe, vazhdojnë të shkaktojnë djeshmëri politike. Vëmërod, pëmëne është kund kundër këti vendimi sepse njërin nga emrat që do të mbajnë shkollat është një ish ushtari të uqëkës. Ndryshë në këto katër shkolla në qajrë, emrat e rinë që ndrojnë vetëm se në tabela, gjithë shka tjetër është si që dhe ka qenë. E gjitha evidencat pedagogike mbajnë emrat e vjetër, në si dy vite më radhë edhe pas ndryshimit e emrave, dëftesat i marin me emrat e vjetër. Si duke që ndrimin e ekzekutiv për integrisët është në bitë gjitha, andaj nuk arin të marin guzimin që të firmosin madje edhe një vendim më të vogël që është në kompetencë të kuadrove të tyre, vetëm e vetëm të vazhdojnë të jenë pjesë e koalicionit me vëmëro dhe pëmënejnë e Gruevskit.